problem. Pra pas kjo është për të bërë, pra kjo e bën një qytet tjetër. Kjo e bën një qytet të pajetueshëm. Nuk ka hapësira ku nuk ka impiante sportive. Nuk ka parqe. Nuk ka një pensionist del nga shtëpia do të dal të pushojë në një vend, nuk ka ku të shkojë. Do të mbaj radhën se nuk ka, ato pak stola që janë do ta bëjnë me radhë. E vetëm mundësi që ka është vejnë kafe, nxjerrin lekët, paguaj kafen, se ndryshe nuk ka ku të vej. Tani kjo është, se çfarë është? Do flasim për arsimin, do flasim për kopshtet, do flasim për shkollat. Tani jemi këtu, më tani se ta mbaroj. Po prit më ta mbaroj një sekond. Edhe më pesë në krizën do të flasim për hapësirat. Do duan të flasim për ka vende, s'ka vende. Nuk ka njerëz që nuk e di që në Tiranë, nëse do të çosh fëmijët në një kopësht publik, do të fusësh mik, se nuk gjen. Nuk ka vend. Aq kërkesa ka. Fal, po prit më ta mbaroj një sekond më valla. Si ka? Po e dim që ka, të po themi. Si po nuk ka shërbime. Nuk, jo, më i ka shumë. Ore nuk ka. Nuk ka kopshte, nuk ka vend në kopshtet publike dhe në çerdhet po dhe në çerdhet publike. Po ti nuk do donin të çonin, po të them. Ndërkohë që ka kërkesa. Ore Ervin, ka njerëz që si nuk kanë para e vjen ti di këtë gjë? Që nuk kanë lekë. Kopshtet dhe çerdhet. Ti e di që njerëz shumë njerëz që çojnë në publik, i çojnë në shtesë se kanë. Kopshtet janë të gjitha. Po mos më thuaj që mos të gjitha të rregulluara. Të tëra u rregulluan. Tani ka një problem, ka një problem shumë të madh që ne po pasim këtë. Po mirë, dëgjoj. Unë di qendrën ku votonte Lulzim Basha dhe ishte një çështje. Po lëre mori Lulzim Basha tani se këtë mbeti mendja të Lulzim Basha. Lëre mori Lulzim Basha. Nuk e bëri rikonstruksion. Lulzim Basha nuk është. Ne mbasi unë Lulzim Basha. Lulzim Basha, më lëre se të mbeti më. Po të kemi. Po flasim, po skemi nuk kandidon Lulzim Basha. Po më kështu do thonë Lulzim Basha nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Do thonë edhe për këtë tjetër. Ne mua bëhet kam vetëm mendja të Lulzim Basha. Po të më kishit kryetar. Tani ka një problem shumë të madh këtu. Se that për çfarë vërtetohet e çfarë nuk vërtetohet. Tani po të marrësh premtimet e Velie, ka një premtim shumë të madh. Nuk i vërteton dot. Një gjë po mund ta vërtetosh, thua ka ndër ka dhënë leje, ka dhënë leje, kjo është lehtësisht e vërtetueshme. Sepse po të thuash për kopshte, ato të kanë bërë 100 kopshte. Të gjitha janë të restrukturuar, janë fantastike, janë pa para. S'ke çati thua se si ta vërtetojmë? Nuk kemi si ta vërtetojmë. Nga kërkesat që kanë njerëzit për çuar fëmijët. Por jo, mor, jo, se thjesht fare. Po jo, mor, se është thjesht. Po kjo është thjesht për ty se ti skalon dhe një shërbim është i mirë kërkohet një qytetar. Po kur nuk është falas, edhe ti nuk ke, edhe kështu që s'mund të zgjedhësh vetë privati. Po është falas, mor. Po jo, mor, ka një çmim, ka një çmim çfarë? Që s'duhet ta ketë në fakt se duhet të jetë falas. Po se duhet të jetë falas. Si falas dhe me ushqimet. Po, më falas duhet të jetë. Kopshti duhet të jetë falas. Sa më shumë, sa më shumë. Po dhe se ky është mendimi im, ky është mendimi im. Lëre majtas e djatha se dim sa majtas jeni ju, lutem tani. Po tash sa djatha se dishkem sa majtas jeni ju. Mendoni që do fitoni, duke thënë çdo gjë ta bëj falas. Do flasim tu apo? Do flasim bre. Do flasim sekond, tani flasim, ta mbarojmë. Atëherë, po të shpjegoj që fakti që ka kërkesë për në shtet, për kopshtin publik, për çështën publike, do të thotë që është cilësi e lartë. Që Rion Velia i ka ristrukturuar, i ka ndërtuar jetë reja. Ta mbaroj një sekund. Po ta mbaroj një sekund, një sekund. Po është mund të jetë, mendoj një sekund, mund të jetë se njerëzit nuk kanë. Nuk kanë para. 4 vjet me 20 vjet. Ke 20 vjet bashkin tjetër. Në kopshtet publike. Po dakord. Në kopshtet publike nuk ka vend. Nuk ka vend për të gjithë. Edhe fusin mik. Edhe ka një luftë madhe, e pe atë radhën për abonetat autobusit. Se kështu thoshit ju, edhe transporti publik. Po s'është problem çmimi, s'është problem çmimi, po njerëzit atje mbajnë radhë me orë të tëra. Kështu thoni edhe për kopshtet ju. Nuk është problem mund vend privat, po s'kan lek njerëzit punë. Edhe zoti Rama, e dini këtë gjë që s'ka vend në kopshtin publik, që duhet ta dërgojë djalin në kopsht privat. Kjo është në shkollë. Nuk besoj se ka. Në shkollë. Ka pasën kopsht privat, tani ka në shkollë privat. E ka thënë Rama vetë? Jo, jo, po e them unë, duke qenë se ka shumë kërkesa. Nuk është kjo, nuk është ai ka mundësi. Dhe cilësia shumë e mirë në shtet, ka zgjedhur private. Po ka mundësi sepse këta ka një problem ti mandi që këtu i kanë marrë gjithë gratë pasura. Dakor, kanë zgjidhur atë problem. Janë kollovar. Kanë marrë gratë pasura. Seksizëm tash, kjo s'pranon. Jo, mor jo. Kur seksizëm, kur ta kesh gruan e pasur, kur seksizëm, po thjesht po themi që nuk ka rroga të ulta, po kanë marrë gratë pasura, edhe të suksesshme. Shiko, normale nuk është. Po shpjegoja që me rog një kryeministër, me një rog shumë të ulët, apo një kryetar bashkie, apo një politikan, apo një ministër, me një rog shumë të ulët, bën një jetë. Nuk është. Janë zakonisht shumë një kryeministër me shpenzime shumë të larta dhe të gjithë kanë një argument. Të shpallur statistikisht më i varfëri në Ballkan për të ardhur, një kryeministër i majt të çojë fëmijët në shkollë private. Moralisht, ligjërisht mund ta çojë. Moralisht nuk është normal. Tash në qoftë se